Yes, sir. Atëherë, do të shkojmë në qytetin e Elbasanit. Më sakt. Ai problemin e kanë Durrës vetën. Është nga Elbasani dhe ka lindur problemi në Durrës. Po, e ka mbartur ai në Elbasan për një. Dheu një Opel Astra, 1 milion lek. Po. I dini Opel Astra? Po. Të lashtë dhe të leshtë si makina. Po, dhe për sa që u bëjnë punë edhe të fortë. Po. Mi po ka kaq kohë që nuk bën dot aktin e shitjes, sepse djali që ja shiti në Durrës, dhe pa qa marë e bori dhe jo. Ma që do më bori. Na të tjapë të distriktivin tim të marinës. Mere, mere dhe pistoletën, mere. Kush da një, si adha distriktivin? Distriktivin e... Ato që je vënë policët të tuqë? Jo, më të marinës, që po që e majnë. E së nalon njëri me këtë e plakë. Mere, mere, bërë. Ile verë aty ke gjami parë. Po, pra. Që ku të nalon njëri, pra. Do ti që e ndalunat? Jo, jo. Do ti që unë kuptoj që përvese me këshu... Këshu emra televizionesh, emra parlamenti, emra kryesia parlamentit. Po jo më gjykata. Ose kontrolli i lartë i shtetit, gjykata, s'na loga. Po s'na logën as me këte. Me kapele, me jelek polici, tabel. Që ndodhi? Në fund të fundit, këtë distriktivi, në paskëshqen, objekt i një kohet të dikushme që këtë pas ka punuar në marinën shqiptare. Në ministrinë e mbrojtjes. Kërë ne oprishëm me bashkimin sovjetik. Po, këtë dueli eshtur. Këtë parasit dueli eshtur? Pyetja që duam të ngrejmë pas pak është, si nuk jam marrë të distriktiv më rjau? A i është i rëndësishëm. Këpër të kërë thënë, FBI-ja? Po ju mu dokument policie, më vërë. Me thonë i NATO... Jo, a i fjesht futët i një bazë detare të NATO-s? Po. Everywhere. Yes. Qëndroni aty.